Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Tjetër tërmet lëkund vendin tonë mëngjesin e sotëm. Tiranë, goditje sizmike në Shqipëri. Një tërmet me magnitudën 3.8 ballë të shkallës Rihter u regjistrua në orët e para të mëngjesit. Sipas EMSC, epiqendra e tij ishte 32 km nga qyteti Durrësit dhe 25 km nga qyteti i Lushnjes. Thellësia e tij ishte 2 km. Nuk raportohet për dëme materiale. Gjatë ditëve të fundit, disa tërmete me magnitudë të ulët kanë goditur Shqipërinë. Lëkundit janë ndier në disa qytete të vendit, përfshir edhe Lushnjen, por nuk ka asgjë për t'u shqetësuar. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.